Kjo smundje është smundje metabolike e kockave, e cila paraqitet në mënyrë të heshtur duke bërë humbjen e masës kockore, çka edhe mund të njihet me atë si e quajtet edhe ju edhe si epidemi e heshtur. Kemi disa fakte botërore rreth kësaj smundje, ku në hulumtimet e bëra, thuhet se afër 200 milion njerëz në mbar botën janë të prekur nga kjo smundje, pra nga osteoporoza, ku 50% e frakturave apo thyrjeve të cilat i shkakton kjo smundje vjen si pasoj e osteoporozës. Dhe kemi raportet të cilat i kemi në gjdo e treta femën, thuhet se preket nga osteoporoza dhe gjdo i pesti mashkull. Bile, ndonjëherë mendohet që tek meshkujt është një smundje më shpesh se sa kanceri i prostatës.